Yes. Çdo shqiptar edhe ato që si njof pa prejështim, Zot ju ruaj ju dhe familjen. Mashallah, thot lum goj o Griselda, ka lezetura normal. I du shqiptar njerëz të mirë me shpirt, sepse mbi gjitha jam vetë shqiptar, kështu që për njerëz që më respektojnë, vlerësojnë edhe më duan fort, normal që respekti është reciprok. Ku jetë të rritë zoti? Ku me qenë ujku? Mirë më kam qenë, bere qavës, farëndërit mollën zotë, mirë, rahatë. Dhe vërdal, gjiro, kafe, dalje në herë, me makinë, kod. Se të shau, pa ujkë, ajo vajzë dhe ditë dive. Sara durë, o Sara durë, të rritë zotit. Po nuk jam vlenë Sara me umor me femnat se i bi ullë nivelin tim, si mosh këtë që jam, dhe udhëm. Ajo, ti e petë qaj kategori e femër ishe, unë pëse i thash, nuk ka lezet me dali femër live me kërku rak, së është ka dhe minorene që rrinë në ndjekin live edhe i bi me shkatru brezin shqiptarë. Po ajo ishe femër pa moral, pa kultur, nuk ishe as seder as i gjë. Ajo donde vetëm i tunë gëtësori mas veshit, e në ishe mregu, po detyroj me dalë nga vetë vetëja dhe e përshëndetë me dy ato përshëndetët që bë ujku. Po si jam lënda se meresh me i femër, do të thot ullë vlerët, a i gjë është moshkull të amon, flasë me tradit shqiptari. Edhe diçka do të tregoj këtu live me gjithë u futa sonde, jam duke u morë me shtet tani me gjithë to klyshe kurvësh që rrinë shajnë, morin videot. O do t'i gjej, o nuk rroj kotë si për togës. I pari ishte dje, që jenë plëcu letët se do gjinën se zbonë, nuk kenë me të cënun njëri jetën time private, nuk ka lene njëri, po këto më cënun këshu në për rrjetët sociale, se në realitet, i boj misht gri, i gri ta mos si Salome e vë, që futët në fabrik. Kështu që më kanë detyru që t'i gje me shtetë, do gje edhe do t'paguinë çdo gabim që kanë bo. Deç me ligj, deç nga ujku personalisht. Është i motor qimë,